Importi i mallrave serbe ka rënë ndjeshëm në Kosovë pas masës së sigurisë të vendosur 3 muaj më parë nga Prishtina zyrtare, duke bërë që tregu vendas të mbushet tani me produkte nga Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut më tepër se përpara, ndërsa po shfaqen po kështu edhe më shumë produkte nga vendet e Bashkimit Evropian. Sipas raportit të fundit të Agjencisë së Statistikave të Kosovës, vendet e ceftas në muajin korrik arritën në 73.9 milion euro ose 14.4% e importeve të përgjithshme, me një rënje prej 16.4%. Raporti tregon se vendet me pjesëmarrje më të lartë në import ishin Maqedonia e Veriut, Shqipëria dhe në vend të tretë Serbia. Ato produkte të cilat nuk janë importuar prej Serbisë, tani kanë fillu të importohen prej vendeve tjera, prej vendeve të rajonit, po edhe prej vendeve të bashkimit evropian. Që si shohëm statistikat, ne shohëm që kemi një ngritje të importeve, sidomos nga Shqipëria dhe nga Maqedonia e Veriut, dhe këto janë indikacionet që produktet e ngjajshme, faktikisht, po importohen, që nuk kanë mund të importohen nga Serbia, përshka këtë vendosjes së masës nga anë qeverisë e Republikës së Kosovës, tani kanë fillu e ose janë zavendësu me produktet që importohen nga këto dy vende. Megjithatë, ekspertët ekonomisë kërkojnë që masa ndaj produkteve serbe të analizohet nga qeveria pasi sipas tyre kjo mund të jetë në dëm të vendit. Dhoma ekonomike amerikane në Kosovë ka kërkuar urgjentisht rishqyrtimin e masave që kufizojnë importet nga Serbia, të cilat pengojnë interesat komerciale ndërkombëtare sipas saj përmes kufizimit të qarkullimit të mallrave nga marka të njohura botërore. Shqetësim për masën e sigurisë Prishtinës zyrtare, nga sa thotë Rafuna, kanë shprehur disa kompani të huaja që operojnë në Serbi. Të dhëna zyrtare tregojnë se importet nga kompanitë me pronësi të konsiderueshme amerikane kanë rënë në masën 39% krahasuar me vitin që shkoi, duke theksuar kështu ndikimin e konsiderueshëm që hapat aktual të qeverisë së Kosovës kanë pasur mbi sipërmarrjet ndërkombëtare.